Me zbardhin e pikave të marveshje sa Rama Basha ka një bilans të qartë sa i takon në shimeve, ofrimeve dhe tërheqjeve të palve në raport me pozicionet e më pashme. Kryetari Partisë Demokratike, Lurzim Basha, gjatë tre ditve të negociatave të edhshme, ka praktisur kushtet kryesore në bitë të cilat ngriti qadrën e ngujimi dhe shpalli Republikën e Re. Në në presionin Amerikanë dhe rezikun e daljes nga skena politike, Lurzim Basha u dorë nga Kryeministri Teknik, votimi dhe numërimi elektronik, nga kushti i shtyrje së zgjedive në vjesht, nga përbetimi se nuk do të kishtë e zgjedi me Edi Ramën kreminisër e dhe tjerë. Votimi dhe numrimi elektronik, bosht i kauzës e partijës demokratike, nuk do të aplikohet në këto zgjedi parlamentare, por do të eksplorohen mundësit për të aplikohet në zgjedi dhe 2021. Me gjitha të, Lurzin basha dhe opozita shqiptare si as një opozit tjetër në Europë, do të futet në zgjedi parlamentare me njërën këmë në qeveri. Me antë të qadrës, lullëzim basha 37 ditë para zgjedive, mundësoj rëzimin e ministrave dhe drejtorve kryesor dhe kësaj qeverie për të zvëndsuar me ministra dhe drejtor teknikë. Pra me antë këtyre pikave të marveshjes, PD ka realizuar pjesër kushtin e qeveris teknike. Po me antë aksionin në dheditor, partia demokratike ka marrë drejtimin e dy institucioneve të rëndësishme, drejtimin e avokatit popullit dhe komisionit qëndror të zgjedjeve. Lurëzim Basha ka marrë gjithashtu garanci maksimale për zgjedje dhe 25 qeshorit, por garanci e tilë pritë të ketë efekt të dyanshëm, pasi nëse Lurëzim Basha do të mba zgjedjet, nuk do të ketë asnjë alibi për të justifikuar një humbje të tilë, pasi opozita do të jetë bashkë për, për organizimin e zgjedjeve. Kriminisë Edi Rama ka fituar datën e zjedive brënda një kufirit të leju e shumë por ka vendosë që të ndaj pushtet me opozitën. Nga kërkesa e opozitës për shtyrin e zjedive në vjeshtë, Kriminisë Edi Rama mundësoj që zjedit të shtyrishim vetëm me një avë. Me gjitha të, Edi Rama ka lëshuar shumë pushtet, por ka fituar vetingur. Po ashtu, Kriminisë Edi Rama, i cili është përgjegjës kryesor për gjedin e një zjedje, ka fituar zhvillimin e rikëthimit të normalitetit politik dhe zhvillimin e një palë zjedive demokratike, jo vetëm e opozitën, por edhe një opozit e cila do të monitoroj nga brënda veprimtarin e strukturave shtetërore.